Lajme të mira vijnë për Shqipërinë kur jemi pak ditë para ndeshjes me Serbinë. Në datën 7 qershor, kuqezinjtë do të përballen kundër serbëve në Air Albania, në një takim ku fitorja mbetet një detyrim për kombëtaren tonë. Duket se universi po punon për fitoren dhe mbrëmjen e shqiptarëve. Kështu duket. Gjithmonë jemi mësuar që në një grumbullim të Shqipërisë të kemi lojtarë të cilët dëmtohen dhe mungojnë për ndeshjet e ekipit kombëtar. Në disa raste Broja, në të tjera Berat Gjimshiti, më pas Mario Mitaj, nuk ka ndodhur kurrë që Shqipëria të jetë e plotë me gjithë organikën e saj. Por kjo do të ndodhi kundër Serbisë, teksa ndoshta për herë të parë në drejtimin e Silvinjos, Shqipëria do të jetë me gjithë organikën e saj të plotë, asnjë dëmtim nga ana e kuqezinjve, por në kampin kundërshtar kanë filluar problemet e para. Al Ittihadi ka dalë me një lajm fantastik në ditën e sotme. Klubi i Mario Mitajt ka njoftuar se portieri i tyre, që është dhe portieri titullar i Serbisë, Rajkovic, është dëmtuar dhe do të shkojë në operim. Në fakt, kishte kohë që Rajkovic ishte i dëmtuar, që në gjysmëfinalen e Kupës së Arabisë Saudite që u zhvillua në mesin e majit, por pritej që dëmtimi i tij të ishte më i lehtë dhe ky lojtar u përfshi në listën e ekipit të Serbisë për të udhëtuar në Tiranë. Megjithatë, trajneri i Serbisë duhet të bëjë pa portierin titullar në Tiranë. Kjo pasi Al Ittihadi ka njoftuar se Rajkovic do të operohet të martën në Finlandë dhe kështu është konfirmuar zyrtarisht mungesa e tij kundër Shqipërisë. Një lajm i parë i mirë për kuqezinjtë, pasi Rajkovic është një shtatlartë dhe do t'i japte shumë probleme futbollistëve tanë për t'i penguar që topi të mos hynte në rrjetë. Ky lajm ka marrë një vëmendje të madhe nga mediat serbe, të cilat e quajnë tronditëse faktin se do të jenë pa portierin e tyre të parë në ndeshjen më të rëndësishme kundër Shqipërisë në transfertë. Tani pritet që portieri i Strasburgut, Petrovic, të jetë zgjidhja e parë e trajnerit serb, një portier tjetër shtatlartë, por që nuk e ka eksperiencën e Rajkovicit dhe prezencën e tij, pasi ky i fundit, siç dihet, ka luajtur për shumë sezone në La Liga me Mallorcën, atje ku ishte pjesë e ekipit edhe Vedat Muriqi. Gjithashtu, Rajkovic ka qenë pjesë me Serbinë në Botëroren Europian, duke pasur shumë eksperiencë mbi shpatulla dhe njëkohësisht duke pasur provokimin si pikën e tij të fortë. Por ai nuk do të jetë pjesë e Serbisë në ndeshjen kundër Shqipërisë dhe Petrovic është një histori komplet tjetër nga ajo e Rajkovic.